Nga dita e sotme ka nisur shpërndarja e bonusit të verës prej 5.000 lekësh për pensionistët e akorduar nga qeveria. Në qarkun e Gjirokastrës janë rreth 20.000 përfitues, të cilët po i drejtohen filialeve të postës shqiptare për të tërhequr këtë mbështetje financiare. Mora komplet pensionit që kisha dhe bonusin. Një farëndime për pensionet e ulta, një farëndime. Si do qoftë, duhet akoma, po kaq ka mundësi qeveria, kaq jep çat thuash. Pak për ne pensionistët është, po ne duam të na rriten çik pensionet. Kjo ndihmë e mirë është, po të shtohet edhe pak. Unë vajta mora lekët të keqe motra jote atje, në dhe atë bono t'i ro faleminderit shumë. Se nuk kemi të keqe motra, unë jam e i vajzë invalide dhe vetëm burim ka vdeku s'kam njeri, jam ato prisë, ndaj mor, jam e ripekun në mes, jam e sëmure. Po ta shtohet e një qisë të bëj qam e tje, 3% qa janë. Ti gjigja 3.000 lekë, 5.000 qa, do marrë me 5.000 lekë në dërman. Ajo është një ndihmë e mirë, po ta shtojnë edhe pak më mirë. Ajo është më mirë. Kjo faleminderit duhet të na ndihmojnë gjithmonë se plëqemi. Duhet një çik më të ngritur pensionin se nuk na del. Janë çmimet shumë të ngritura, edhe ne nuk na del. Ç'të bëjmë me këto me 230.000 lekë mirë? Ja sot mora një çik më shumë. Ky bonus synon të lehtësoj sadopak kostot e përballimit të jetesës gjatë sezonit veror për pensionistët.